Ansambli Kaltersia vjen për herë të parë në këtë gjinastra për të identifikuar grupin e tij me evolucion kontemporan në vendimin e festës së imit. Në pas, përgatitjet do të shkojnë në shkolla e Lez i Sum Ndreu, Batore, me një kuptim popullor. I një festë që duan të vinë këto dy grupe. Suksese. Thank you.
Thank you.